Po tash, me thonë drejten, kjo është një pytje shumë interesante, së është që kam jem përgjigjë në herë në ndë një rast Po. të tila, po në ndë një intervjist të maherëshme. Si fëmi, dhe me thonë, kam pas një fëmëri paka shumë të ngjajshme me gjithë fëmi të tjerë në Kosovë. Jam vi prej një fshati të komunës së Deçanit, fshati Rëznjësh. Aty kam viju, dhe më thonë, shkollimin në shkollën fillore në shkollën Ani Rustemi, atër quaj, ndërsa sot quhet shkolla Mazhun Çekaj. Sa i përket fëmiris, dhe më thonë, ka qenë ndryshka një fëmi i urt paka shumë, kurashtar, mi ti disa gjana, po jo shumë, si fëmije që është nështëta problematik, kryesisht i urt, po që nuk ka bu, dhe më thonë që s'ka qenë dhe gjithëherë insistus, në shta sa jam sot në arritje në shumë ambicjeve që i kam tash. Si thmi, kam qenë pak ma shumë e tërhekon Pre repetit. prej rrethet, jo për ndonjë arsye, po thjesht po e flasë për kohën sa kam qenë thmi. Po më vonë, do me thonë lindin, me kalimin e kohës, lindin edhe ambicje të ndryshme dhe kështu do me thonë, krijohet një farloj transformimi prej një thmije të urtë, nështë ta pak ma të tërhekon, do me thonë, lindin dëshirat të ndryshme për të marrë me aktivitete rinore, me drejtim të organizatat të ndryshme, të më me them për shembull në gjimnaz, jam një tip tjetër, juaj i Ai që është heshtë një një po urti, hjetë. tash dhe më thonë këtu kryot një farloj transformimi tjetër, ku si ju dhe më thonë më lindi një farë dëshire më marrë me aktivitet ndryshme rinore në nivel të gjimnazit, pra që sa kemi mujtë dhe pas mundësi edhe Mundësi. për kraje prej tjerve, edhe kështu paka shumë që kjo.